Goeie nere, Gitsa. Hei, det er Nikto. Hei. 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 Hei, det er Nikto. Hei. Kurs. Fuck that, Gitsa. Tjus. Ah, ja. Gitsi, tjuku, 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 tjuku. Usa, kawadze. Ika nere, Gitsi. Ritsi. Gitsi. Kuje ti? Në se të lezë zëmja. A te udër në kanë të galaqme. Piti, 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 piti. Pikande! Pikande! I! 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 Se të qa ka nga dhe me. Gjitsi? Kërkuti! I roka në ta të me s'kashtë se të qurë. Ata e prishkën kashtë në re.